Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do mrekulloheni kur ta dëgjoni. Këto probleme bananet i zgjidhin më mirë se vetë ilaçet. Banania është një frut tropikal shumë i përhapur në të gjithë globin. Populariteti sa vjen jo më kot shtohet, pasi është e mbushur me energji, minerale, vitamina, të cilat janë shumë të vlefshme dhe të efektshme për trupin e njeriu. Kështu ky frut është ideal për çdo mosh dhe çdo lloj diete, përfshir edhe persona që duan të humbasin në peshë. E ngrënë në sasi të duhura, banania mund të sjellë shumë përfitime. Në këtë video do ju tregojmë disa nga karakteristikat më të vlefshme të këtij fruti dhe gjithë benefitet që i jep ajo trupit të njeriu. Për persona që janë në dieta strikte, keni parasysh se 100 gram banane përmban vetëm 90 kalori. Ato janë një burim shumë i mirë i kaliumit, magnezit, hekurit dhe disa beta-karotenesh. Duke qenë të pasur me kalium, bananet ndihmojnë në nxjerrjen nga trupi të të gjitha lëngjeve të tepërta. Kjo ndihmon organizmit të qëndrojë gjithmonë i balancuar, duke evituar dhe probleme me hipertensionin. Për këtë arsye janë më të vlefshme që ushqimet të organizohen nga fëmijëria dhe gjatë gjithë jetës të konsumohen të organizuara. Një tjetër mënyrë është se bananet ndihmojnë kundër hipertensionit arterial. Kur një person konsumon kripra dhe mungesë kaliumi në trup, me shumë mundësi do të zhvillojë probleme me hipertensionin. Për këtë arsye është e rëndësishme të merrni sasinë e duhur të kaliumit dhe bananet janë një burim i shkëlqyer. Këshillohet të konsumoni një banane çdo mëngjes. Falë këtij zakoni të shëndetshëm, presioni i gjakut do të kthehet në nivele optimale. Bananet janë të mira edhe kundër depresionit. Shumë persona që vuajnë nga depresioni ndihen shumë më mirë pasi kanë konsumuar një banane. Studime të shumta kanë treguar se kjo ndodh sepse bananet përmbajnë triptofan, një aminoacid esencial për trupin. Kur ky aminoacid futet në trup, kthehet në serotonin, një hormon ndryshe edhe si hormoni lumturisë. Mjafton të konsumoni vetëm një banane për të ulur ndjesinë e mërzitjes dhe të plogështisë. Banania mund të reduktojë edhe stresin. Stresi mund të ndikojë në metabolizmin tuaj dhe të shkaktojë ulje të niveleve të kaliumit. Për të bilancuar këtë nivel, ideal është të konsumoni banane si një nga burimet më të mira të potasiumit. Në këtë kuptim, përfitimet e bananës shkojnë në përtej furnizimit të trupit me kalium si në rastin e më parshëm. Ato do ju ndihmojnë të ndiheni edhe më mirë. Bananet janë ndër ushqimet më të rekomanduara që ndihmojnë në tretjen e mirë. Fal përmbajtjes së madhe të fibrave, procesi i tretjes përshpejtohet duke eliminuar toksinat nga trupi. Duke qenë se përmbajnë probiotik, janë të shkëlqyera për sistemin tretës dhe për të eliminuar gjithashtu fryrjet e barkut tuaj. Bananet janë të pasur me kalium, që ndihmon në rregullimin e tensionit të gjakut dhe rrjedhimisht zemrën. Bananet përmbajnë gjithashtu nivele të larta të vitaminës C, magnezit e të tjera. Bananet përmbajnë një përbërës që besohet se shton qelizat e bardha të gjakut dhe forcon imunitetin tuaj. Bananet u promovojnë gjithashtu nga ulçrat e stomakut dhe ndihmojnë në trajtimin e ulçrave ekzistuese. Ndërkohë bananet parandalojnë edhe tumorin e veshkave. Ju mbrojnë sytë kundër degenerimeve makulare dhe ndihmojnë në ndërtimin e kockave të forta dhe shtuan përthithjen e kalciumi. Bananet janë gjithashtu nxitës të melatoninës, që u çlodhin dhe ju ndihmojnë të flini rregullisht. Studimet kanë treguar se numri magjik është 3, duke ngrënë 3 banane, ju furnizoni trupin tuaj me 1500 mg kalium në ditë, dhe jo vetëm kaq. Të pasur me vitamina, minerale dhe fibra, ky frut i verdh tropikal, përveç sjelljes së ëmbël që sjell edhe shumë përfitime të tjera. Ushqimi i shijshëm me vetëm 60 kalori, rreth 100 kalori nëse konsumoni një banane të madhe. Mënyrë natyrale e zbukurimit të lëkurës, ilaç kundër të vjellave dhe kapsllëkut, burimi i energjisë. Bananet janë fruta në dispozicion të cilat mund t'i gjeni kudo. Banania është një frut tropikal dhe pothuajse është e pamundur që në treg të mos e gjeni. Të gjithë e dim që bananet përmbajnë sasi të larta të kaliumit, i cili është domosdoshmërisht i mirë për punën e muskujve. Bananet preferohen nga të gjitha moshat, sidomos nga fëmijët. Ajo është cilësuar edhe si ushqimi numër 1 për atletët. Po ta krahasojmë një banane me një mollë,
Ajo ka 3 herë më shumë fosfor, 5 herë më shumë vitaminë A dhe 5 herë më shumë hekur. Ajo po ashtu përmban kompleksin e vitaminave B, duke bërë një frut të shkëlqyer për trurin. Bananet luftojnë në depresionin. Si pas një studimi, personat me depresion ndihen më mirë pas konsumimit të bananes. Kjo pasi ajo përmban një përbërës që ndihmon në përmirësimin e humorit, relakson trupin. Ajo përmban gjithashtu vitaminën B6, duke menjanuar njëse probleme si pagjumësia ose probleme me humorin. Banania është një frut shumë i mirë edhe për fëmijët. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Bananet e shtypura, por edhe levoria e brëndshme bananes, mund të ndikojnë si antibiotik natural, por edhe të luftojnë kundër inflamacioneve. Që t'i shfrytëzoni banane në luftën kundër akneve, në mbrëmje pasi të keni pastruar lëkurën e fytyrës, butësisht, lueni akret me levorin e brëndshme të bananeve. Të nesme në mëngjes, pastroni fytyrën tuaj me ujë të vakët. Bananet ulin rrezikun e sulmit në tru. Konsumimi 3 bananeve në ditë zvogëlon rrezikun e sulmit në tru me të paktën 21%. Këtë gjë e ka treguar ulëntimi i bërë në 250.000 persona në një periudhë 30 vjeçare. Faktori kryesor për këtë është kaliumi, i cili zvogëlon shtypjen e gjakut, që është shkaktari kryesor i një sulmi në tru. Banania është një karburant pas ushtrimeve dhe gjithashtu mund të përdoret edhe para ushtrimeve. Planifikoni të djersiteni mirë në palestër, hani një banane. Ajo do të ndikoj si karburant për muskujt tuaj, por edhe do t'i jap energji për të rritur qëndrueshmërinë. Sistemi digjestiv do t'jetë më i shëndosh. Bananet janë aleat juaj kundër kapsllëku dhe diarres. Fibrat natyrale që gjenden të bananet ndihmojnë në mirëmbajtjen e shëndetshme të sistemit tretës. Ato përmirësojnë shëndetin e zemrës. Konsumimi i ushqimeve me fibra i bën mirë zemrës dhe bananet janë plot me fibra. Sipas studimeve, këto ushqime lidhen me zvogëlimin e rrezikut të sëmundjeve të zemrës. Bananet do të mbajnë të shëndetshëm qelizat. Bananet janë të pasur me vitaminën B6, duke ofruar 20% të kërkesave ditore të të rriturve. Bananet gjithashtu përmbajnë vitaminën B6, që ndihmon trupin të prodhojë insulin, hemoglobin dhe elementet të tjera të nevojshëm për prodhimin e qelizave të shëndetshme. Ajo gjithashtu ndihmon në prodhimin antitrupave për të luftuar infeksionet. Bananet janë të pasur me vitaminën C. Kur flasim për vitaminën C, më njëherë na shkon mendja te limoni, kivi, luleshtrydhet, por edhe banania ka vitaminën C. Bananet janë të mira në luftimin e anemisë. Ato përmirësojnë humorin dhe ju bëjnë t'jeni më të lumtur. Një banane mesatare ka 27 mg magnez. Ky mineral përmirëson humorin dhe gjumin. Burrave dhe grave u nevojitën respektivisht 420 dhe 320 mg magnez në ditë. Nëse keni munges të magnezit në organizëm, atëherë ka gjasa të vuani nga ankthi, depresioni dhe çrregullime të tjera. Shumë prej nesh nuk e marrin sasinë ditore që kërkon trupi për magnez, prandaj konsumoni 2 banane në ditë për të ndjerë të lumtur. Ndoshta ka ardhur koha t'i themi se bananet duhet të përfshihen me patjetër në regjimin tuaj ushqimor, në mënyrë që të përfitonin maksimum nga vlerat e tyre. Konsumimi i bananës si jeshile mund të tingëllojë çuditshëm për shumë njerëz, por ka një numër të madh përfitime shëndetësore që lidhen me këtë frut të papjekur që mund t'ju habis. Bananet jeshile janë të larta në proteina që konventohen në niseshte dhe fibra të tërheqme. Bananet e verdha janë më të ulta në këtë lloj të veçantë të niseshtes rezistente që i bën ato më të lehta në trup që të tretë. Ndërsa është krejtësisht e sigurt se arsyet se njerëzit zgjedhin bananet tradicionale lidhen me shijen që kanë bananet jeshile. Këto të fundit kanë një përmbajtje të lartë të niseshtes rezistente dhe acideve yndyrore, si dhe nivele të ngjashme të vitaminave dhe mineraleve kryesore që gjenden te bananet e verdha. Përfitimet më të rëndësishme shëndetësore që lidhen me bananet jeshile përfshijnë aftësinë e tyre për të rritur absorbimin e lëndëve ushqyese, përmirësimin e tretjes, ndihmojnë në humbjen e peshës, presionin e ulët të gjakut, rritjen e metabolizmit dhe nivelet e rregullta të sheqerit në gjak. Gjithashtu, bananet jeshile mund të përmbajnë vërës të përgjithshëm të asaj acideve yndyrore që gjenden në to. Ulëntimet kanë zbuluar se ky lloj acidi yndyror mund të përmirësojë aftësinë tuaj trupore.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë të tu.